Një sinjal misterioz radiofonik 8 miliard vjeçar mbëri në tokë. Astronomët kanë pikasur një sinjal misterioz radiofonik të cilit u deshën 8 miliard vite për të mbëritur në tokë. Ai është një prej sinjaleve më të largët dhe me më shumë energji që ka arritur deri në planetin tonë për gjatë viteve. Këto sinjale radiofonike janë të fortë dhe zgjasin zakonisht me milisekonda ose 1/1000 e sekondës. Sinjali parë i tillë është zbuluar në vitin 2007 dhe prej asaj kohe qindra të tillë janë kapur nga pika të ndryshme të universit. Sipas studimit të botuar në revistën Science, sinjali më i fundit i emëruar FRB 20220620A. Zjati më pak se 1 milisekond dhe lëshoi energji të barazvlefshme me atë që lëshon dielli përgjatë 30 viteve. Shumë prej këtyre sinjaleve zhduken menjëherë pas valve që lëshojnë, çka e bën të vështirë gjurmimin dhe zbulimin e tyre. Teleskopët radiofonik kanë ndihmuar astronomët në këtë proces duke arritur të zbulojnë origjinën e sinjaleve. Për sinjalin në fjalë është lëshuar nga një grup prej 2 ose 3 galaksish që janë duke u bashkuar me njëra tjetrën, thonë studiuesit. Shkencëtarët besojnë se këto sinjale janë një metodë unike që mund përdoret për të peshuar universin duke matur materien mes galaksive. Përmes metodave të reja të kapjes së sinjaleve radiofonike, mund të ndërtojmë një hartë të strukturës universit dhe ta përdorim për t'i dhënë përgjigje pyetjeve të mëdha rreth kozmologjisë. Ka thënë një deklaratë për media të Ryan Shannon, bashkëautor i studimit dhe profesor në Universitetin e Teknologjisë në Swinburne në Australi.